Nga kjo i shtun, Partia Demokratike njofton mbledhjen e seksioneve të partisë në të gjithë vendin për mobilizim maksimal në protesta. Lajmin e bëri të ditur krye demokrati Sali Berisha, gjatë një takimi me krerët të PD-s në Rrethe. Berisha tha se nga mbledhje do përcaktohet edhe data zyrtare e protestës së përgjithshme të PD-s. Duke filluar nga nesër, ju ftoj të organizojnë mbledhjet e seksioneve në mbar Shqipërinë. Ata kanë detyrimin e mobilizimit maksimal për protesta të tyre të komunitetit ku ata ushtrojnë unitarit. Këto 2-3 ditë do të caktojmë datën e protestës përgjithshme. Por ka asaj do ketë protesta. Tjera, nuk ka të ndalur. Krye Demokrati akuzoi kryeministrin Rama, i cili sipas tij ka nisur punën për manipulimin e zgjedhjeve të ardhshme vendore. Berisha u zotua se Partia Demokratike do mbroj votën e lirë dhe nuk do bojkotoj zgjedhjet e ardhshme, por do përballet me to. Fillon dhe mushk salla dhe stadiumin me fëmi shkollash fushat. S'është partia shtet. Ne zbojkotojmë zgjedhje, jo. Ne do bëjmë gjithçka që shqiptarët të votojnë të lirë dhe të mos ja u prek kush votën. Krye Demokrati u ndal edhe tek primaret, kur risi tjetër sipas tij është fuqia që japin seksionit dhe antarit.